Ky emision mundësohet nga Mbrëma dhe përshëndetje miqtemi të dashur të Në Zoom, për i takomi kështu edhe këtë të premte mbrëma me mua Albina Zenelin, ku përgjatë këtyre minutave do të mundohemi me ju servu, e pse jo dhe me ju argëtu me materiale që i kemi pregadit ekskluzivisht për ju në këtë fundjavë. Është epizoda e radhës e Në Zoom, e duhet sigurisht me i bo edhe na falenderimet tona. Faleminderit shumë Make-up by Gizli që për këtë herë është për kujdes për dukjen time. E ty shikues po të tham që në storyn e parë kemi jo një, po disa net, cilat i kemi përcjell, e që ka të bëj sigurisht me Alban Skënderaj dhe koncertin e tij. I ka mbush gjitha vendet, pra salla Nitetori për 4 ditë në vazhdim, ka qenë mbushur dhe gjithë janë argëtuar duke kënduar një zëri me Alban Skënderaj. Ju e dini që para se më shku në rubrikën e parë për mbrëmjen e sotme, do të me i bote na falenderimet për ata të cilët e bëjnë të mundur realizimin e Në Zoom. Bëhet fjalë për Në Zoom Cafe, faleminderit shumë, bëhet fjalë për Laja Sweets, faleminderit shumë, dhe po ashtu partnerit tonë më të ri, Optika Roka, që në vazhdim do të mundeni me u njoft në këtë epizod të Në Zoom me një reportazh që unë do thoja ka qenë një ndër reportazhet më të mira që i kemi realizu së fundi me kuptohet. Shkojmë tash me Albanin e do të rikthehemi me këtë ambient kaq të bukur. Koncertet maraton të Alban Skënderaj në Prishtinë janë padyshim kryefjala e kësaj jave. Mirë se vjen në shpirtin tim, në një rrugë që s'ka mbari. 4 natë magjike në kryet qytet. 4, 5, 6 dhe 7 dhjetor ishin data të shënuara në kalendarin e shumë personave. Ata nuk hezituan t'i blinin biletat për të dëgjuar Motiv të Alban Skënderaj. Koncert ky që për 4 net radhazi e mbushi sallën 1 tetore. Prishtina u ndriçua nga emocionet dhe tingujt magjik të Alban Skënderaj në natën e parë të koncertit Motiv. Qindra adhurues u mblodhën për të përjetuar çdo notë, çdo tekst dhe çdo emocion që këngëtari shpërndau. Nga baladat e ndjera deri te ritmet dinamike, çdo moment dukej se shtyen te publikun të përjetonte muzikën në mënyrë personale. Dritat, skenografia dhe performanca ngrohtë të Albanit krijuan një natë të paharrueshme, ku muzika u bë lidhja më e bukur mes artistit dhe adhuruesve të tij. Në Zoom ju lë në shoqëri të disa pamjeve ekskluzive, ku nuk munguan as kolegët e Skënderaj, me cilët ai pati bashkëpunime.
Edhe nata e dytë u karakterizua me ritëm dhe emocione të shumta, teksa siç mund ta shihni në pamje publiku ka kënduar një zëri këngët e tij. E po si që shia mbi tort, befasia ishte performance e bukur e bashkëshortës së Albanit, Miriam Cane, të cilët dukeshin në kombinim perfekt me njëri tjetrën. E në natën e tretë dhe Albani ishte ai që u befasua Tejmasi nga gjithë ky interesim. Ajo që na bëri përshtypje ishte këmisha e tij unike, ku prapa e pati të shënuar motiv, pra endin e këtij koncerti kaq të veçantë. Imazhet nga nata e tretë mbrëm flasin vetë. Për ulem para jush dhe ndjej vetëm rënjoje, ka shkruar ai mbi këto pamja. Data 7 e shënoi dhe mbarimin e kësaj maratone 4 ditore. Koncerti Motiv nuk ishte vetëm një performancë muzikore, por dhe një përvojë plot emocionale, ku çdo notë, tekst dhe buzëqeshje skënderaj mbete pa harrueshme për të gjithë pjesëmarrësit. Përndryshe, publiku kosovare falenderon artistin e njohur për këto 4 net të mahnitshme. Dashur shikues të në Zoom, intervista javës këtë herë po realizohet pak më ndryshe. Jemi mësuar me qenë në disa qytete, po jo edhe në Gjakovën e Kusha, jo. Me i thonë Gjakovën e Kusha. Para me është i talentuare, i respektuare, një person që vetë sa u martu. Po, martesa ti ka bëbuj shumë të madhe në mediat roz dhe gjithantej, për krejt organizimin dhe gjithë shka tjetër, po jo vetëm se me Taulantin kemi folë për shumë sa i përket karrierës të tij. Fillimisht mirë se erdhëm në Gjakovë dhe mirë se erdhe ti në Zoom, se nuk e qenë shumë atë. Mirë se erdhëm në Gjakovën e Kuqe, në Gjakovën e Traditës, në një vend shumë të mirë me të gjitha të mira. Edhe faleminderit shumë që keni gjetur po më ardh, edhe shpresoj që jeni ka kaloninë. Unë i kom përgatitur disa pyetje, po Taulantin edhe jashtë kamerës se kemi edhe mix si të shtëpisë, kështu na u ka bë. Edhe nuk është e shikojmë këtë pjesën e skenareve se e di që je i përgatitur edhe po mendoj nuk i diçka barierë komunikimi që mos më të pyet. Po një herë tregon çush ka shku 2025, çush ka qenë për ty si vet. Ke pas goxha data të rëndësishme. E vërtet, si shumë vite tjera që janë për plot suksese, edhe ky vit ishte një prej viteve më të mira, ka aspekti i sukseseve personale, sukseseve kolektive, suksese të punës dhe nga ana personale që para pak javë veç e kurrizova veten me Makedonas këto. Ç'është po doket si ndjesi tash? Ndjenje pa përshkrueshme, ndjenjë shumë e mirë, doja dhe dua që gjithë secili ta përjetoj këtë. Nuk është që e ke bërë shumë publike përveç pjesës përgatitjes dasmes. Vetë ke vendosur me mbajt hermetikisht mbyllur këtë pjesë dhe je fokusuar në karrierë, je tut ndoshta pak prej mësyshit apo si ka shku komplet? Se s'është që ke fol për dashurinë për intervista shumë. Ti e din shumë mirë për me dash me realizu diçka, një ide që e ki, nëse e bën publike e nuk realizohet, atëherë do më shumë i madh, se njerëz presin të te. Andaj edhe unë kom pas disa ide, edhe jo mundu mi realizu ato më të mirat, edhe
jo mundu me punu ashtu të në background krejt kohën që mi arrit. Në momentin që i kom pa që ja kom arrit, atjeri i kom bo publike gjitha ato që nuk kom pas ma ndej barriera. Po gjatë punës, gjithë se cili është esa seriozitetit punës, edhe dëshirës madhe për mi realizu ato, mes me pas barriera rrugës, jo mundu që puna let flet, jo goja. Nëse kisha fol ma herët atjere punës kish pas. Nuk ish bo, shumë e vërtet. Që shkalove? Ndoshta në natën tënde ku supozon të mu knoq mas shumë të lovësh, në fakt, sepse me ndonë komplet çka ke hek me organizu. Po si tërsi, a je krenar me këto që e ke? Si vetë kritik shumë i madh i vetës edhe për gjithë juve që mjefni edhe ata që mjofin, që jam shumë kritik i madh i vetës, fatmirësisht ja ka vlejt çdo stres që kom jap edhe çdo kilogram që kom humbë. Sa kilogrami ke unë? Që pësa? 17. Prej 72 në 60 jo bro. E pësa o ta ulan? Pse? Njeri martohet më shnosh, më lëmëturu? Po, dëshira e flakt për me shku gjithçka qysh është mas mirë, një ndëru se cilit. Ajo nuk e më ka shkry në kilogram, por e ka rrit dashnin edhe qepin edhe gjithçka tjetër pozitive që me vazhdu tutje dhe me realizu që ata që unë e kom dashur. Ke pas bakshishe shumë? Pjesa bakshisheve drejt me tonë zarfat mas 4 diti i kom qenë. Durove? Jo durove, po qështë shumë kesh me angazhime edhe këto enkeleta, nusja ka pas qef tradicional, sa ma tradicional me qenë, pjesa e elementeve në prapavi që shkojnë, edhe jo dita grave, jo ashtu të mund përgatit, edhe mas 4 dite. Gjithë se cili që ka pas mundësi me arë fizikisht në ndarësën, për mu konë dorata ma madhe që nuk ka që. Ta ulant, hape zamrë, na nuk kemi arë me ta bu qepin edhe me plot me pol qka dedon. Në trego sa je knaqën edhe mujtë o burë me mbullu na i salë me ato para. Një dishka që jo thëmë shëshnis, familjarve edhe dasmorve, si klient që shkoj, jo thëmë kur me spritni, nëse dëni me bo darësë me prit në zarfa, Shumë e vërtet, ke shkuptohet. Ki mu djek, edhe nëse thirë dikon për zarfa ma mirë Me qëllim që po, me qëllim që ka me të pru. Ti i ka thirë një person, i ka thirë për pare. Që po e shëralisht si pare, po shumë e vërtet. As njoni nuk e kom thirë për me marrë në zarfa. As edhe një, edhe ftesa u kone cek në kjo pjesë. Dhurata ma madhe juja ka qenë prezenca ju. Prezenca. Që kjo është verzioni italiantit që shku das ma janë. Ty të karo me pa shumë, e dim që je muzikant më prej disa. Sa dekada janë bo? E kem rrit dekadën e parë më duket? E ka kalu. Një gjys. Po, një gjys. Do me thonë ma shumë se rrët 15 vjarë. Tash kur e shete, normale, mira s'ka fond, po mundosh me arrita drejtem. Qka të mbet peng, që mas i kam baru të kujtu, që se ke bo? E që e ke po në naj event tjetër, ku ishe për muzikë? Jam shumë i lumëtun që një vjetë ma tepër, jo marrë me organizimin e dasmës, që qitë fjallë me ta thonë që nuk ka pas asë një detaj që nuk ka pas. Shumë interesant. Kur jam dalën punë, më kanë thonë da kolegë pëse se ki marrë x personin ose x ato. Komente din me dhonë. E kum din edhe që kanë më konë ato pytja edhe e kum dit pëse nuk e kum marrë pasën. Edhe ku ja kum thonë arsyen, për shembull pëse nuk kum marrë qëto se e kum pas që pjesën tjetër. Ke pas një përgjigje? E kum pas përgjigjen se provoja që e përmene, gati një dekade gjys, vetëm në evente, kuptohet. E më ka bo që une për një vjetë ma tepër mi marrë shenim në gjdo detaj, në gjdo darësëm që e më konë. Letrën atë. E në të si kun shkru, shkam ka pëlqen darësëm. Si ato ma thjeshta, si ato medium, si ato haj që kanë investu shumë që nuk e kanë ditë si gajë. Edhe për që ata i kom marrë gjitha ato shkam kanë pëlqy. Gjitha ato që i kanë pëlqy në keletës, edhe i kena bo bashk, edhe i kena realizu në 100% sukses në dasën ato. Që ato që e më konë. Dikush më të
njohë shumë sema s'ka pas, dikush mund me thonë po ka pas. Më interesant Aulant me ditë për zgjedhja e muzikës. Unë e komendu që kanë me qenë 2-3 yje të Gjakovës pa diskutim, po jo Zeni dhe Edi dhe kush ishte tjetër që u bashkan gjetë. Unë komendu që ka me qenë Zeni, Ylka dhe kaq. Kjo që shka shku për zgjedhja e këngëtarëve, e patet vështirë, besoj se po. E kom pas të vështirë, një që e kom pas të vështirë kamerën, një që e kom pas të vështirë fistonat, një që e kom pas të vështirë edhe restorant. Se njëherë martohet edhe... e shpresoj. Faktin kushte normale. Po, në që ata jem mënu që një zgjell ato që ma ka dalë zemra, edhe Edi Ermeni mi ka plotësu të gjithë ato kriteret që une dhe familje e me kina pas dëshirë. Të një artist. Të një artist. Të gjithë të tjerët që ju i përmandat, ata kanë qenë në dorësëm. Kanë qenë si mysafir, edhe jënë kënaqë me atmosferën, edhe bile disa edhe kanë përmend që moti s'kina kalu që ka që mirë, jo në si rolin kryesor, si part i dasrës, po thjesht jina si mysafir dhe që s'kanë hezituar dhe mikrofonin me kap. I kemi pas shumë rrjete sociale, video që janë shpërndarë, që do me thonë atmosfera ka qenë shumë e mirë. E kjo ka qenë një prej dhurata me mas shumë ti që ka dorë dikush me ndëru, sidomos prej VIP-ve të estradës, ata më kanë bojë jashtëzakonisht lumtur që kanë qenë prezent, edhe nuk i ka interesu kush është këngëtar apo ku restoran apo detaje të tjera. Okej. Mos t'inglon që t'kemi thirë veç për dasëm, se t'i kje dhe shumë gjana tjera të bukra tjetër. Kalojmë tash te pjesa e projekteve. Je një konsisht dhe profesor në Prenk Jakova në Gjakovë. Qush përshkon atje puna edhe so ka dalim do shta prej vitit në këtë vit? Apo ja dim vlerën muzikës me shkollë, do thoja onë? So i përket qytetit Gjakovës, unë jam profesor në 3 shkolla aktualisht, në 3 vende, në 3 qytete, në Gjakovë, në Rahovec dhe në Prishtinë. Po gjithsesht pasi jemi në Gjakovë, po flasë për Gjakovën, çdo vit e ma tepër ka kërkesa në rritje, në krahasim me disa qytete të tjera që interesimi po shkon e po bie. Sa menon që bjan interesime për me shku në shkollë muzike? Në Prishtinë është një prej faktorëve është që fëmia shumë ndikohet prej shokut, shoqës, edhe në momentin që largohet prej shkollës muzikës, gjithsesi po folim, më njëherë i thot prindit apo unë po do më largoj. Ose një shoqë u shku në pikturë për ka dëshirë më shku në pikturë me lon piano edhe ndikohet prej saj. Këtu në Gjakovë jemi ma familiarizuar me zveti, edhe familja zakonisht nuk i le fëmijët për një çdo dëshirë ditore që e kanë një realizu çdo ditë. Qysh e ka për shembull pjesën e parë që e kombrejt edhe vetë punoj në Prishtinë, edhe kombrejt që prindit kanë që kjo është një prej arsyeve që është numri në rritje, ata që i kina i mbajnë, por çdo vit rritet. Aktualisht jena në Kosovë me numrin më të madh të mësimdhënësve vetëm shkolla muzikës, që vetëm në instrumente jena mbi 38 veta që janë që japin mësim. 38 deri në 48 jena si numrin saktë nuk e di, që japin mësim në Gjakovë, edhe aktualisht sapo folim u hap konkursi edhe për disa drejtime të tjera. Pasi që kërkesa është e jashtëzakonshme. Cili prej instrumenteve kështu ka mas shumë të? Piano dhe violina. Piano dhe violina. Piano është si të vje fëmija. A ka piano ose a ka violin. Të tjerat janë dhe pasi jemi. Dytësore, tretësore, sigurisht. Ka mendu Taulanti me kënduna jarë, po vetëm me violinën. Taulanti... A ke provu në arna i damë, kështu për qafe, ndosha të kurjera, se është. Me thonë drejtë në Gjakovë, deri vonë ma shumë më kanë njohë si këngëtar i qytetit, se sa si vjerin. Seriozisht, unë s'pas në dëgjuas njerë të këndu. Tash po treg. Hajde, a janë publike ato postime diku në Taulant? Jo. Prasës. Se për foli për pas viti 2000, në 2004, unë e kom zonë vendin e parë në Gjineun e Gjakovës, që është mbajtë koncert festival. Po ashtu në vitin Gjakova 2005 ka qenë një si Lyra Festi sot, që është ditët në vijem që është, që kom zonë vendin e parë, interpretuesi me mirë në
në festivalin Flutra, çmimi i parë plus çmimi i publikut, etj. Bile ma shumë çmime kom pas deri vonë si këngëtar se sot. Se e la pra? E lash për arsye që faza për votetin. Okej. Ndikojnë si të shumë djemë ndikoj edhe të une shumë keq, negativisht. Edhe në momentin që une, kur jom pensionu në fojza, kom qenë finalist në festivalin, në gara Gjineu i Vogël në Tiranë, edicioni 2, edhe në një prej neteve kalimtare, ndikoj faza e povertetit që më kapi, edhe ndikoj negativisht të zonë jam, që ato njota që unë i kum dash, nuk më mujt një arrit tuj asë njërë. Edhe stafi atje që kanë qenë, në aspektin muzikor, e ndryshin tonalitetin e kongës, e ulqin, deri sa e pan të arsyshme dhe kam fol me prind, që taulanti duhet ose mu diskualifiku, ose mu të rek, ose me bo një performans, jam të mirë se një me një fjallë që mu të rek prej gavës. Edhe kështu ka ndohë. Po bëhet fjallë për cilën mosh? Mosha 14 vjeçare. Edhe më prej asaj kohë, shoki ngusht me violinë. Si çdo djalë, si çdo mashkull, duhet me pauzu për me dash me rujt zonë. Me shpresën që kthehet pas kalimit pas pjekurisë, të kordëve të zonë. Edhe pas pjekurisë unë vetëm një violinë u fokusova dhe u bona shumë i mirë për kohën që ishte, edhe mandej vazhdova me violinë, edhe këndimin e lash. Pre asaj ditë më këndimin jo. Edhe pse më ka përcjell, se janë të kryesore që i kam pasur në shkollë mesme, në fakultetin e magjistraturës kam pasur me të këndimin. Çka është Gjakova për taulantin? A ke pas nëherë ofertë për me dëpërtu jashtë vendit, duke di që për një me violina disa vendet botës vlerësohet ma shumë? Gjakova është gjithçka, për mua është jeta jeme, edhe me ndërlidh me pyetjen që e bane, kom pas disa oferta, një dy prej tyre kanë qenë për shumë kënd të parezistueshme dhe sa që hala disa kolegë ose dasmorë ose dikuj ku t'ja përmend. Edhe më thot definitivisht nëse s'ma thot direkt i ka thonë grus ose partnerit kësë ku ka normal. Se i kum pas oferta e parë ka qenë në vitin 2009, një vjet pas pavarësisë, për me shku me vazhdu shkollën e mesme në Shqeki, në ky javë të Shqekisë, në shkollën e mesme, pastaj me shku në Prag, fakultetin dhe magjistraturën me bursë të plotë. Imagjinoj. Okej, arsyeja. Arsyeja si nxënësi më i mirë në qytetin e Prizrenit, pasi që unë në shkollën e mesme kam përfundu në Prizren. Mora arsyeja pse s'ke pranu? S'u pidi vlerat që kam bu me të vlerësua, ma pse? Në atë kohë kam konsideru familje jeme, ma tepër, që jam i ri për me dalë diku jashtë. Edhe kjo ka qenë pyetja. I bie tu i bota të mdjeta, po? Po. Tu i bota të mdjetë, tu dash me hina në fakultet, po? Mandej, ku shkova në fakultet, një prej këngëtarëve të estradës ma ka jap një super ofertë, më shku me japë mësim në Zvicër, gjithësisht në Basel. Italian të pëqona, se s'po pëlqen që ka përpojnë. Edhe paga ka qenë njerë zakonisht të madhe, ka qenë 10.000 frank muj. Për një 18 vjeçar, apo tani ke qenë pak ma... A dyjat kanë ardhë në atë kohë? Jo, njona ka qenë 2 vjetë për mrapa. Do më thonë 16 vjeqe, 18 vjeqe. Oferta tjetër serioze ka qenë në vitin e 4 të fakultetit, ku një profesoresh e fakultetit më ka japë ofertin me shku në Dubai, me japë mësim në shkollë të private atje. Edhe, okej, aty pak ka ndiku prindi, gjithësisht njona, mama, edhe ka thonë përfundo fakultetin, merë diplomin edhe mandej vazhdo më sundar. Edhe se isha në prakt diplomin. Edhe për ata që e studiojnë muzikën, fakultetin e muzikës, e din që drejtimi më i vështirë është violina.
edhe din tradicionalisht që kush diplomon në violin i shkojnë në 70 vjet. E Taulanti ka diplomuar prej të parëve një afat. Se neve zakonisht deri në vit 4 rrim, a diplomën e zgjat javë 10 vjet. Mundet me ndodh edhe kjo. Ndodh standard është javë 10 vjet. Okej. Ja standard ndodh. E Taulanti ka qenë Mjekësia, okej, mjekësia di që mundet me zgjat. E te na, pjesa diplomës është për ata që di, është pjesa më e vështira, që kena me marrë 2 koncerte, edhe me pjesë jashtëzakonisht vështira, që për me kalu pragun për me dalë para komisionit. Ku dalë para komisionit dhe tjera është çështje kryer, nota s'ka rëndësi. Taulant pa afrohemi drejt fundit sepse dhe na kemi kaluar limitin, po ma ka marrë mendja. Një urim për fundvit me qenë se janë edhe edicionet e fundvitit për krejt njerëzit. Urimi im për të gjithë juve dhe shikuesit tu është ju uroj nga zemra shëndet, lumturi, punë, dashuri, sa më shumë me dash njëri tjetrin, sa më shumë me përkrah njëri tjetrin. Nëse nuk mundeni me i ndihmu dikuj së paku, mos ja ndërprerni rrugën, me thonë popullorë mos i bëni keq. Edhe duajeni veten sa më shumë, edhe ju uroj shumë suksese për gjatë vitit 2026. Taulant, kënaqësi shumë e madhe, unë e shijova, uroj shpresoj që kemi me u pa shpejt, edhe në projekte të radhës, veç se çoj pas ka. Faleminderit shumë që keni ardhur dhe shpresoj që jemi prapë së bashku. Faleminderit shumë. Atëherë është koha për të kaluar te rubrika tjetër në vazhdim, detajet do i zbulojmë pas pak. Intervista në vazhdim ju sjell një histori suksesi, një rrëfim shumë i ndjerë dhe i këndshëm i doktoreshës Shukrene Roka, me cilën e kemi bërë një bashkëbisedim shumë të mirë në lidhje me profesionin cilën e ushtron për më shumë se 4 dekada, po mire keni dëgjuar më shumë se 40 vite si okuliste, prej një pacientit të suksesshëm e deri te kërkesat më të çuditshme, vjen tani tek ju vetëm ajo me doktoreshën Lisa, ku kanë treguar shumë detaje sa i përket punës së tyre, rrugtimit dhe sigurisht suksesit të Optika Roka. Një prej profesioneve më të ndjeshme. Bëhet fjalë për okulistin, i cili është një mjek specialist që merret me diagnostifikimin, trajtimin dhe parandalimin e sëmundjeve të syrit. Përmes pajisjeve moderne dhe njohurive profesionale, okulisti siguron vlerësimin e saktë të shikimit dhe shëndetit të syve. Sot do të mundohemi me ju servu një histori suksesi nga Optika Roka me doktoresh Shukrene Roka. Si profesionist e kësaj lajmërie, jam që 20 vite. Dhe me thonë, në vitin 1986, unë veç e kom kry specializimin, edhe 3 vjetë për para që kom fillu, janë mbi 20. Kurse kështu punë 25 vite. Normal që ndihem krenore, pasi këtë profesion e kom punu gjithmonë me dëshirë edhe me krenari. E kom deshtë që për i fillimit, kur e kom marë. Do shta njerë, kur kom fillu si studente, nuk kom ditë cilin drejtim dhe ta dhe marë. Mirë po me kalimin e kohës, kur kom fillu, kur kom marë të oftalmologjia, kom pa që aty do të gjej vetën. Ajo me nostalgje kujton punën e parë e madje thekson se atëherë kam punuar me metoda të vjetra. Fillimin e punës e kom prej vitit 1982, dhe të është një periudhë e gjatë kohore ku kanë pësu shumë ndryshime edhe në shoqëri edhe në gjitha lamit e jetës. Ashtu të njëjtën gjë e ka pësu edhe vetë shëndetësia e Kosovës. Vitet e para, ose ato dekatat e para, kanë qenë ndoshta më
më të mira për shkak kolegialitetit, për shkak punës që kena bërë me përkushtim të gjithë, nuk kanë qenë përzime këto gjëra që tash e pengojnë zhvillimin, kurse ndoshta zhvillimi teknologjik nuk ka qenë aq i mirë. Pak është ndryshuar raporti mes njerëzve në shoqëni. Nuk çmohet ajo që duhet me u çmu, e çmohen kvazi vlerat. Kështu që është një huti edhe në popullat, edhe te ne profesionistat, po uroj që kjo me kohë të kaloj. Se pacienti e kërkon ndihmën qoftë privat, qoftë te institucionet shëndetësore që janë shtetit, po gjithmonë duhet mu trajtu njëjtë, kudo që të shkon. Zgjedhja është e atij, po trajtimi mjekësor duhet me bëj njëjtë. Që mos të shifet pacienti vetëm si objekt, por le të shifet pacienti si pacient, sikur që jemi mësuar që prej fillimit, me trajtu në mënyrën sa më korekte. Derisa doktoresha vazhdon të tregoj me shumë dashni për punën që e bën me përkushtim të plot. Përmend disa nga rastet më të vështira dhe sfiduese me të cilat është ballafaquar prej vitesh. Momente kënaqësie gjithmonë janë ato kur vjen ndonjë lëndim i rëndë dhe kalon mirë, përfundon mirë gjithçka, atëherë je shumë e kënaqur kur kujtohesh momentet kur ka ardhur si ka ardhur, edhe kur ai shkon në shtëpi edhe me një shqetësim normal. Mund të më përmend një rast kur derisa isha të punu në spital, sidomos këto koha e festave të fundvitit ka qenë gjithmonë stres për oftalmologjin, se kanë filluar përdorimi i këtyre mjeteve, pishekëzjarëve, piroteknika në përgjithësi. Edhe isha në gatishmëri, se me kolegen e kem pas gatishmëri nga 15 ditë, po sa shkova në shtëpi kur më kanë thirrë me emergjencë me njëherë se ka disa lëndime me pishekëzjare. Edhe kur shkoj unë i shoh, kanë qenë 3 vëllezër nga Joniku. Të ardhur prej Zvicrës, kanë dashur me festu 2 natë përpara vitin e ri se kanë pas me udhëtu. Edhe në momentin kur i kanë ndezë pishekëzjarët në bërë, njëna nuk është ndezë, edhe ata gjithë janë shku mbi temi, po pse? Edhe ajo në atë moment ka shpërty. Edhe kanë pas lëndime shumë të rënda. Lëndime me gjakderdhje, me trupat huaj edhe si. Edhe kështu, unë kur shkoj, po mendoj se janë fëmijë. Edhe vllau i tëne po më shaj shkallave, po të ta jeti doktore, isha syve tash po. O bre, shto mi vllauz net, unë tash i pas ka të vegjel ata fëmijë ku më ditë me çka kanë po. Kur vinë ata i kanë pru gjithë me ato karocat shtrim, se është keq ishin djegë ftyrës e syve, e me gjakderdhje në sy me të gjitha. Jam habit kur i ku po gjithë tash që shmëre këta, tash i burra kanë 2 metra, çka keni bë kështu. Edhe më daj kemi pas një periudhë nga të 2 javëshe, derisa i kemi pastru mirë, derisa u qetësun. Edhe gjithmonë sot e kanë një respekt sa rëvinë, venë me na vizitu prindë të tjera rëvinë, po për fatë mirë, kalun gjithë mirë. Optika Roka, e themeluar në shkurt të vitit 2000, rëndësi të veçantë i ka kushtuar edhe stafit, që përbën një nga asetet më të veçanta të biznesit. A indikon drejt për drejt në funksionimin, performancën dhe suksesin afatgjatë të optikës. Punonjësit janë motori kryesor që siguron cilësi shërbimi, efikacitet dhe krijim të një përvoje pozitive për klientët. Normal që fillimi ka qenë i vështirë, kanë qenë situatë krejt tjetër pas luftës, furnizimi ka qenë shumë ai nga dalshëm, kemi duhet me prit shumë më tepër për gjamat kur kena bë porosin. Për shembull, kem gjamat e progresivit, tash ne i bëjmë brenda ditës për nesër, ose mas shumë të pret një javë. Stafi në fillim e kemi pas një staf shumë më të vogël se kemi filluar nga A-ja, po me kalimin e kohës kemi zhvilluar më tepër, kemi bë edhe këto 2 pika në Gjakov, që kemi pikën 1 dhe pikën 2, ku kryen gjitha shërbimet, janë të dyja me ordinanca komplete për përcaktim dioptrisë, por krahas asaj edhe për shërbimet tjera, domethënë vizitat që bëhen te klientat, matja shtypjes, shiqimi i vizionit, mandej e kemi trupat e huaj mund të heqin,
mund të bëjmë mjekimin e smundjeve të ndryshme, shka mund të bëhet në mënyrë ambulantore, kuptohet, jo ato që janë hospitalike. Ka shumë gjëra që mund t'i bëjmë këto. Kur thash të stafi është shumë i rëndësishëm, se ato që mjeku e përcakton duhet mi përcjell stafi. Edhe kur buhen ato për zgjedhjet, ato edhe këto gjithmonë duhen me i kompletu. Rruga e kompletimit punës deri në fund, derisa kur punon edhe syzet në fund, edhe atëherë klienti më na dal gjithmonë i kënaqur nga këto. Tash kemi një staf normal më të madh, se kemi 2 pikat. Një kohë kemi pas doktor Ermal Diden, që na vinte në atë pikën tjetër, me qenë se unë mbasi kom filluar në këtë pikë, nuk kam lëviz këto. Se tash më vjetër më kanë lënë mos më endre. Kurse atje ka punu doktor Ermali 2 herë në javë, pastaj një kohë ka punu edhe 1 herë në javë, po prej vitit ri vet e ka ndërprej. Por tash e kemi edhe një doktoresh që na ka ardhur, një specialiste e re, është doktoresha Lisa, që është shumë e mirë ardhur për ne, është një eksperte e mirë, kështu që jemi kompletu edhe me doktoreshën. Teksa e fton, doktoresh Lisa të bashkohet, Zoom e ka pyetur atë në lidhje me përkushtimin maksimal në këtë profesion. Leksionet më të mira ajo i mori në Optika Roka, pikërisht nga doktoresha Shukrena. Unë jam shumë e fat që kam doktoreshën Shukrena Roka, gjithashtu edhe dua ta falenderoj gjithë Optikën Roka, stafin dhe doktoreshën. Është një mbështetje shumë e madhe për mua dhe një motivim shumë i madh që ma kanë ofruar mundësinë për punë, edhe sidomos që kanë besim të unë. Çdo ditë, domethënë, është e gatshme në çdo kohë, në çdo moment që ta ofroj dijen e saj edhe përvojën e saj shumë vjeçare. E duke ditur që jemi në një fazë të jetës dinamike, ku çdo herë e më shumë, kompjuteri dhe telefonat po përdoren pa kontroll. Lisa Qurdina ndoan me shikuesit e në Zoom disa gjëra interesante, e madje na jep edhe këshilla. Këto telefonat, kompjuterat, sa kanë lehtësu jetën me një farë formë, mundemi me thonë, me dhe në anën tjetër po e damtojnë shikimin shumë, sepse qëndrimi gjatë pranë telefonit, me telefon ose në kompjuter, po i damton sytë, sidomos tek fëmijët, po shfaqen pengesat në të pamër, do më thonë miopia ka fillu është në rritje tek fëmijët, pra ka nevojë për, janë më shkurt pams, ka nevojë për syza që të bartin. Pastaj, kur shikojmë gjatë telefonin dhe kompjuterin, atëherë sytë e ullet ajritmi, do më thoni hapjes edhe mbylljes së syve, sytë janë më të hapur, edhe kështu vjen deri tek humba ajo lagështia e syrit, që më thonë që ndodhë në kushte normal edhe syri bëhet më i thatë. Pastaj janë pengesa tjera që kanë, si për shembull, kanë vështirësi në koncentrim, lodhje e syve e shumë. Çmimet e syzeve më të lira e dim se variojnë nga 5 deri në 50 euro. Çka thot doktoresha për ato falso, se sa e dëmtojnë syrin, këto do ta kuptojmë nga Roka. Të na është trend ajo blerja e syzeve të lira, me qenë se Menion e arsyetoj për shkak standardit ult që ka popullata, një pjesë e madhe, mirë po Menion tjetër nuk i arsyetoj njerëz që kanë mundësit materiale edhe shkojnë marrin asaj syze për shkak neglizhencës vetë që e bojnë. Se gjithë botën shiten ato syze. Ne kem rastin kur na vinë edhe thotë jo mu prej Zvicrës, mi kanë pru, nuk janë këto kësi. Po gjithë bota e ka syzat kineze që shiten. Te ne e shiten 2 euro, se jemi ma të barfën. Po në Zvicrë shkën 30 euro, 50 euro, se i kanë standard tjetër. E ti mos mendo që është diçka më e mirë. Ato janë blehen gjithë kund, si momenti ytë që e tregon që i ke harru ose të kanë ty në moment, edhe duhesh diçka me bo pas syzës mundesh. Edhe zgjidh problemin, ose del me udhtu, i ke harru syzet, i vend syzet lexon rrugës. Mirë po jo me majt me vitet tona ato. Se unë gjithmonë thëm, aq sa kushtojnë, aq që kanë vlerën. Po zgjidh problem. Për zgjidhjet një kohë të shkurt ban.
se kvaliteti i gjamit dihet çfarë është ai derisa kushton çaq. Mandej kornizat janë shumë të egra, neve na bien shpesh thotë jo unë po du me çta temën, po nuk bën se na ndodh që ato thehen gjatë punimit. Se ajo duket njëjtë, plastik, po nuk e ka elasticiteti, nuk i ka ato. Domethënë që kështu janë zgjidhje momentale, po jo zgjidhje të vazhdueshme. Derisa biseda këndshme po vazhdon, doktoresha është në punë dhe sot tra për shkak të kërkesës së shumë të klientëve. Roka punon e hën e shtun. Për fund, ajo ndal me shikuesit e në Zoom një gjë shumë të bukur. Tash kur vinë për shembull pacientat, thotë doktoresha po më njeh, ata normal që unë kam filluar si fëmijë kur ti ke punu në Mendorak. Syzet e para ti mi ki qitë, po edhe tash unë gjithmonë thëmë, unë jam ju mbani mend, unë kum ju mbajt juve. Po njena shumë krenare edhe gjithmonë jam shumë ma e plotësume kur i shoh që më kthehen klientat e njëjtë ose pacientat e vjertër që i kam, se unë i kam edhe pacientat krejt që i kam edhe prej spitalit që hala vazhdojnë. Se edhe mjeku është si rroba qepsi, si frizeri, aty ku të pëlqen aty edhe ngel njeri, gjithmonë. Tham që e shtun, po ditë fure për optikën Roka. Ndonjë pacient ose diçka që ka rastis me qenë tani edhe që... Po, deri tash kishim pacienta mjaft, tash për momentin e kemi edhe një pacient aty që jemi të jazëru bebzat, edhe po presim me doktorishën me vizitu. Tash mund të hymë të shofni edhe pjesën tonë të ordinancës, ku i kemi pajisjet edhe ku e bëjmë vizitën. Ky është ambienti kur bëhet vizita. Në Zoom ju sjell pamje ekskluzive nga një kontroll rutinore. E ne provuam disa syze dielli, ku me çrast një e kemi ble, të dytën e morëm falas. E po kjo është oferta e fundvitit nga Optika Roka. Optika Roka, si jemi më të lirët, jemi më të mirët. Emanuel Mehmeti do t'jeti ftuari i radhës këtu, ku do të zbuloj shumë sa i përket projekteve të tij për të ardhmen. Për ju që akoma nuk keni pas fatin me u njoftë me jetën e tij private dhe profesionale, Emanueli është një make-up artist shumë i suksesshëm këtu në Gjako, po dhe ka një profesion tjetër, më sakt pasion, bëhet fjalë për muzikën. I ri në mosh, por me disa pasione, e filloi me studime në fushën e mjekësisë për të vazhduar si laborant të biokimisë e pastaj në fakultet për inspektor sanitar. E donte prej ri make-up, por dhe muzikën e pati në qejf. Kur zemra s'ka kontrol. Nejse, se përmendëm shumë profesione në këtë fjali, por këto dhe shumë epitete me të drejtim meriton Emanueli. I ftuar në Zoom ai tregon më tepër detaje rreth angazhimeve të tij. Gjithmonë jam marrë me pjesën e artit, si fëmijë, si kështu jam marrë me vizatim, pak me këndim. Jam kanë të eksperimentua alon atë kuën e eksperimenteve, derisa nga rrjedhoja e një familje ku motrën mjekë, motrën tjetër farmaciste, e kupton, këtu rrjedh në rrugën për shembull që është, kom thonë, okej, edhe mjekësia është kon diçka që realisht e kom dash shumë edhe e kom kry. Unë kom studiu masanena për 3 vite për laborant biokimisë, shkollën e mesme profesionale, edhe masanena e kom marrë drejtimin fakultet për inspektor sanitar, do me thonë profesionist i shëndetësisë, në departament shëndetit publik. Gjatë që nuk e besoj që
Kam me punu në të ardhmen, po gjatë fakultetit fillova mu kyç, faktikisht ka pas kohë që jam marrë me make-up, është diçka që e kom perfekcionu, e kom rregullu vetë, nuk është diçka që e kom kryer në kurs ose diçka kështu ma gjerësisht. Po ndalemi aktualisht tek profesioni që ushtron dhe është grimi. A ka pasur Mehmeti paragjykimin për këtë fushë që zgjodhi dhe si është munduar t'i bin të tjerët që dhe meshkuj din të bëjnë një make-up të shkëlqyer? Të rjedh pak prej një vendit vogël, prej një vendit pak paragjykus, pse mu marrë ky, pse mu asi, gjo që mus ma ka një absolutisht. Por që kur njeri ka ëndra qëllime, mas çdo vështirësie, besëm se në fillimet e tonë gjykojnë, po kur e shohin që po arrit, jemi është, apo krenohen të tonë masanojnë. Kom thonë, pa marrë parasysh qa ndodh, tek ndodh, qa bëhet, nuk jo mundu heq, unë e kom vazhdu punën temë, jo mundu me mri sukses, jo mundu me bo punë të mirë, jo mundu që çdo gjë me bon të perfekcion, si jam pak edhe tip i prirën për sene piki kështu, mi pas në vend vetin, por realisht nuk jo mundu, nuk është që i kom pas fort kështu afër zemrës. Këtë artisti karakterizon stili thjesht dhe natyral. Me pak fjalë, grimi le që të nxjerrë në pa vijat e bukura të fytyrës. Deri këtu e sollëm muhabetin e në fillim ju treguam që Emanueli deshti dhe muzikën. Ai ishte pjesëmarrës në edicionin e fundit të Këngës Magjike. Realisht e erdhi dita që thash çfarë du me bë. Ndoshta atëherë nuk kam pas mundësi, po çfarë du me realizu si gjallë jetën time. Edhe e bona, Algerti është kon, i nisi, jena kon të nejtë të bo laf në kafe kështu edhe pse s'po merr pjesë. Aty thash okej, thash, pse jo ti hina punës, mas shumë tentativave për me kriju diçka, gjatë që e kom lodhë dhe Kejdin me një 5-6 kongë derisa kena rënë gjatë që duhet, po që dul nice, është një kongë që realisht e ndjej shumë, është kongë shumë e bukur, është kongë stil ma shumë amerikan. Por, a do të vazhdoj ai të merret me prodhimin e këngëve të reja? Po patjetër. Për sa kohë kam mundësi, e unë këto po e bëj për qef. Edhe pse jo, po mendoj që brenda një viti e gjys, ndoshta me arme një IP, me një 4-5 kongë, për qefin ta. Ai konsideron se muzika live është një prej pikave më të forta të këngëtarit, por kush për të është një prej zërave më të mirë në Shqiptari. Po e cek i një që gjithmonë e kom cek, ndër zonat më të bukur e ma që mu i me thonë shqiptar, kosovar, e rreth rrotull është Enis Neziri, që me të vërtet është një vokal i frikshëm i bukur, edhe kënon. I duhet veç një mikrofon atij personi edhe ajo të kënon, ajo e jep maksimumin edhe. Pas një bashkëpunim si. Me muzikë nuk e besoj, po i kena do bashkëpunime me drejtimin tjetër temin me Enisin. Emanueli prek disa detaje edhe nga jeta private, duke thënë që nëse do të menaxhosh kohën edhe ja del. Por si qëndron ai në raport me privatësinë? Emanueli nuk është për momentin lidhje. E kam pas një lidhje shumë gjatë, po që kam mbaru. Për momentin nuk jam, për momentin jam të fokusu shumë në do gjana pak ma të rëndësishme për mendimin tem, jam hala i ri. Edhe kako. I vjen dita kur bën bam. To për mendimin tem janë lidhjet e shpejta, lidhjet që ti lidhesh, i bën gjanat mediatike, lidhesh me një person pa njoft. Për mendimin tem ti duhesh minimumi 1-2 vjeç të mirë me pas me një person që ti mja kuptu botën edhe me dita është që kjo personi duhen që ti duhesh me vazhdu për para. Gjithmonë për mendimin tem. Për fund, ai ka uruar të gjithë për festat e fundvitit, duke shpresuar që viti që po vjen do t'jetë akoma më i mirë se ky, që edhe pak ditë do ta lëm pas.
Material pas materiali arritëm kështu dhe në përfundim të kësaj epizode të radhës të Nzom, duke uruar e shpresuar që sigurisht përveç informimit edhe u argëtuat me ato që kishim përzgjedh që në këtë epizod të radhës të ju servojmë. E deri të premtën tjetër ju e dini që ju dojmë shumë, edhe nuk dojmë ju lëshu pa ju tregu për mbledhjen e lajmeve vendore. Nga unë Albina Zeneli, tëng tëng. Këtë rubrik po e filloj me Lule Mali, një bashkëpunim interesant mes Olsi Bylyku dhe Gjovalin Shani. Muzika dhe tekst janë realizuar nga vet Bylyku, kurse producent është Alex Gjompalaj. Ana vizuele u punua nga MVC Production. Dy javë më parë, Nzom ju raportoi për rikthimin e Baba Stars. E gjatë kësaj jave erdhi Haj 10, nga ky grup ku për shkrimin e tekstit janë për kujdes vet ata, të cilët kanë bërë dhe melodin. Bëhet fjalë për Ghetto Arselimi, Mike, Skivi, Onat e Kozman. Miksimi dhe masterizimi u realizuan nga Big Deal Records, i cili bëri dhe muzikën bashkë me Lee Beats. Ana vizuele u punua nga Sekuent. Sabi Bekteshi ka publikuar projektin e ri që mban titullin Ku është babi? Tekstin e së cilës e ka shkruar Trashigim Zeneli, cili është përkujdesur dhe për muzikën. Orkestrimin e ka realizuar Fisnik Bajrami. Këtë vendim se kisha prit, s'kam besu se vjen kjo. Për më shumë ndiqeni këtë premierë. S'kam besu se vjen kjo dit. Kush mi qan erdhi nga Energy Band dhe Irkenc Hyka. Producent është vet Irkenci dhe studio e tij Unix Music. Për videoklipin e këtij projekti muzikor u përkujdes Visar dhe Director. Terror, vrasje pa sensor. Unë nuk mërzit na vjen dita kur shon televizor. Terror thot stresi në prurjen e re, tekstin e ka shkruar vet ai. Simfal, lindi nona asgan djal. Biti është punuar nga Rilo, kurse për orkestrimin dhe masterizimin u përkujdes Ek Pro Records. Për më shumë ndiqeni këtë premierë. Po bjen nota si mallkim, rrugt, dridhen pri krizë gjaku. Nuk o not me shi, gjithë qka u shkatru, beta vet, bete pa mu. Art Rushiti publikoi projektin e ri të zhanrit balad, që mban titullin Shko. Shko, se te unë s'kiven, mos harro. Tekstin e ka shkruar vet ai, i cili ka bërë dhe melodin. Te unë mos u kthe. Producent është Gëzim Lazri, kurse ana vizueli u punua nga Mars Studio. Shko, se te unë s'kiven. Dashin e vjetër, tjetri s'ja fali. Ndryshon lokacioni koncertit Supernova të Dafina Zeqirit. Për arsye institucionale dhe të jashtme ndaj organizatorëve. Koncerti këngëtares, i cili është planifikuar të mbajë në sallën 1 tetore, tani do zhvillohet në sallën e madhe të Pallatit të Rinisë. Lajmin e ka bërë të ditur bashkëshorti Dafinës, njëherësh menaxheri Kreshnik Gjergje. Për
ndryshe, të gjitha biletat e blera janë të vlefshme e nuk do të kërkohet asnjë veprim shtesë nga ana e publikut. Ku shkove natën, unë e prita që të më thesh pra. Edhe këtë natë, si çdo natë, me gotë e ndorë, sa i pa fatje. Bardhi së shpejti vjen me një projekt të ri. Në fakt, bëhet fjalë për EP-n, të cilën ai e ka njoftuar përmes Instagramit. Gjenojet, pa mu dhash një t'i fraje. M'fal, s'jom tatu, s'muj me nejt për gjithmonë. E di, kom gabu, po jeta e ron, ka thënë ai. E fansat janë onethe duke prit risinë e këngëtarit. Sonte ti ka humbe, edhe këtë natë, si çdo natë, me gotë e ndorë, sa i pa fatje.